Juftojmë të ndisht një programin Moment Vendimtar me doktor David Gjeremaja. Ky program shpalë fjallën e pandërshushmet për rëndis dhe ki individet dhe familje që jetojnë në një bot që ndryshon gjdo dit. Doktor David Gjeremaja është themeluesi i shërbesës ndërkomtare radiofonike dhe televizive Moment Vendimtar. Në katër dekada të mësimit të fjallës për rëndis, doktor Gjeremaja ka shkruar shumë libra, më të njohurit janë, qfar pëndodhë në botë, armagedoni ekonomik që po vjen. Përëndia nuk të ka haruar. Të kuptojmë 66 libra të Biblës. Mësimi i shëndosh biblik është thelbi i shërbesës të doktor David Jeremiah, da i mosë misni as nga programet e ti. Sot do të shyrtojmë një histori që është shumë e njohur në Bibël. Të regonë se si Jezusi i ka përceu të gjitha lojët e barjerave, duke shkuar mbi dhe përtej për të kërkuar dhe të shpëtuar dika është historia rreth takimit të Zotit ton me një grua. Zakonisht i referohemi asaj si gruaja tek pusi ose si historia e gruas samaritane. Dhe ajo gjendet e regjistruar për ne në 30 vargjet e para të Gjonit, kapitulli i 4. Dhe ne do të mësojmë diçka sot në lidhje me natyrën e Zotit ton të mrekullueshëm. Kështu së pari, si na kërkon ne Zoti. 9 vargjet e para të Gjonit, kapitulli i 4. Më kujtohet në fillim të viteve 90, ne kaluam këtë fazë në kishën tonë, sa nga ju e dinë se kisha kaluam për mes fazave të metodologjive, sa për ju shë kujtojnë lëvizin autobusit, kur të gjithë shkonin në kishë me një autobus, dhe të gjitha historit për këtë gjë. Mirë, ne kaluam për mes kësaj faze që u quajt lëvizja e kërkuesit, Dhe ideja ishte që të gjithë njerëzit në botë po kërkonin Perëndinë dhe se si ne mund të lidheshim me ta, edhe ti të, të rishnim ata tek Ungjilli. Kështu përfundua me kisha kërkuese. Tani ajo që ndodhi ishte se gjithë kjo gjë gjith shkoi kot dhe pastor të një agresiv. Po bënin gjithçka që mund të imagjinoni, por që nuk kishte lidhje fare me atë që bënin normalisht si kish. Që njerëzit të shkonin në shërbesat e tyre. Më kujtohet një kish ku pastori shkoi deri tek altari qendror me motor në shërbes. E imaginoni të bëjë unë këtë gjë? Dhe më kujtojët ndërsa u thoja nga njëri vend në tjetrin, gjatë sa i njerëzit më pyësnin, a është kisha ju a janë djeshme kërkuesve, apo është e përqëndruar të kërkuesit? Qfar loj kisha është Shadow Mountain? Dhe një dit, unë po ledzoja shkrimin dhe ledzova këto fjalë të kromagve 3.11. Nuk ka asë njëri që të kërkoj përëndin. Hmm, bënit gjithë, hmm, Biblia flet për mëkatar që kërkojnë Zotin. Le ta kuptojmë vërtet këtë dhe gjithashtu ajo flet për Perëndin që kërkon mëkatarët. Por kur i vini bashkë të dyja këto, është shumë e qartë se vetmja mënyrë që ne mund ta kërkojmë atë është nëse ai na kërkon i pari. Është një lloj koeficienti i dashurisë, ne e duam atë, sepse ai na deshi i pari. Luka 19:10 na tregon saktësisht se si funksionon kjo. Përmes deklaratës së misionit të Zotit ton kur ai erdhi në këtë tokë, Luka 19:10, sepse biri i njeriu erdhi të kërkoi dhe të shpëtoi atë që kishte humbur. Kështu kur njerëzit më pyesin nëse ne jemi një kish miqësor e kërkues, unë them, "Oh, po, kërkuesi ynë është Jezusi dhe ne jemi shumë miqësor me të." Dhe kjo është mënyra se si i përgjigjeni pyetjes. Biblia gjithandej e mbështet këtë të vërtet të mrekulluesh me bura dhe gra, që Jezusi është kërkuesi. A i ju ka kërkuar ju dhe a i më ka kërkuar mua. Ne mund të mendojmë se ne e kërkuam Jezusin dhe erdhëm të ka i, por për para se ne ta kërkonim atë, a i në kërkoj ne. A i ishte para së gjithash duke në kërkuar ne. Dhe shumë njërës ishin të sinqert kër u bëndë kryshterë dhe thanë unë nuk po e kërkoj a zotin. A i dhe më gjeti mua, a po më kërkon mua. Kështu sot, ne do të ledzojmë një pasaj të shkrimit, dhe kemi për të parë se si zoti ynë në kërkonëne. Dhe ajo që ne mësojmë nga kapitulli 4 të ungjilit si pas gjonit, është se Jezusi është duke në kërkuarëne pavarësisht se ku jemi, pavarësisht se qëfar jemi ne, dhe pavarësisht se kush jemi ne. Jezusi nuk ka kufi. Në vendosmërinë e ti për të ardhur dhe për të namar të gvetjeti, ne ngrem mure midisnesh. Ne vëm ku fire thjetës sonë, ne themi do të shkoj të dëshmoj atyre njerëzve, por nuk do të shkoj të dëshmoj atyre atje. Unë do të dua këtë grupë, por nuk mund të dua të Jezusi nuk ka ku fina asë që mënyrë. Si që do të shihni, ndërsa do të ledzojmë bashkë të pasajsh të shkrimit, se pari a i kërkon për te ndarjes ratësore. Në gjashtë vargjet e para të Gjonit, kapitulli 4 lexojmë, pra kur Zoti mori vesh se farisein kishin dëgjuar se Jezusi po bënde më shumë dishepuj dhe po pagzonte më shumë se Gjoni, ndonse nuk pagzonte Jezusi vet, por dishepujt ti. e tij. Jezusi e la Juden dhe shkoi përsëri në Galile, por duhej të kalonte nëpër Samari. Arriti pra në një qytet të Samaris që quhej Sihar, afër tokës që Jakobi i kishte dhënë Jozefit birit vet por aty ishte pusi i Jakobit dhe Jezusi i lodhur nga udhëtimi u ul pran pusit. Ishte rreth orës 6. Tani Gjoni na tregon se Jezusi po bën një udhëtim nga Judea në Galile. Po të kishit një hartë, do të shihnit se për të shkuar nga Judea në Galile, rruga direkte kalon pikërisht për mes qendrës së Samaris, por shumë nga ju mund të dinë se Judejnë t'i urenin Samaritanët dhe asë një ju që e respekton të vetën nuk kalon të për Samaris, për asë një ata do të udhtonin duke i rënë përreth majës e Samaris, dhe pasta i këtheshin për sëri në Galile vetëm e vetëm që të mos preknin askund kund token Samaritane. Ju dhejnë të urenin Samaritanet dhe kjo ndjenjë ishte reciproke. Urejtja e hidhur midis disë dhe Samaritanve ishte shumë e hershme, Në vitin 721 për para krishtit, Asirianet kaluan për mes mbretris verjore të Izraelit, dhe rëmbyen shumë Izraelit dhe i morën si robër në Asiri. Asirianët gjithashtu ripopulluan krahinën me njerëz gjatë perandorisë së tyre, dhe izraelitët që mbetën u përzihen me persianët dhe me popujt e tjerë të pushtuar, dhe paganizmi u përzihej me praktika të tjera të panumërta, dhe Samaria u bë një krahinë papëlqyeshme e njohur për papastërtinë e saj. Më 587 para Krishtit, Babilonasit rëmbyen si robër njerëzit në mbretrinë jugore të Izraelit, Dhe gjatkohas që mbretëria jugore e Izraelit ishte në robërinë babilonase, njerëzit ishin judej me gjak absolutisht të pastër. Ata nuk u martuan kurrë me babilonasit. Tani kuptoni këtë pamje. Judejt po kthehen në tokën e tyre dhe ata nga mbretëria jugore nuk kishin martesa të përziera. Dhe ata filluan të urrenin izraelitët nga mbretëria veriore, sepse kur ata u vendosën pas robërisë asiriane, bënë martesa me asirianët dhe kështu një tension i madh u shkaktua dhe u rrit mes izraelitëve të pastër që kishin dal nga robëria babilonase por nuk kishin bërë martesa me babilonasit dhe pjesës tjetër të izraelitëve që ishin marrë nga asirianët dhe ishin martuar në kulturën asiriane me gjithë paganizmin dhe i dhujtarinë e tyre e gjithë të tjerat. Kështu në mendjen e tyre, këtu ishte Izraeli i pastër dhe këtu ishte Izraeli i kalbur dhe i papastër dhe kështu mbretëria veriore nuk ishte lidhje fare me mbretërinë jugore dhe urrëtia mes tyre ishte kaq e madhe sa që ata më mirë të ecnin qindra kilometra më shumë duke i rënë vërdall se sa të shkelnin në territorin e njohur si Samari. Por vini re kur Jezusi bëri udhtimin e tij për në Galile. Rruga më e shkurtër kalonte për me Samaris dhe Bibla na thot se Jezusi nuk e ndroi rrugën. Ai nuk i ra për qark majës asaj toke edhe pastaj të kthehej për në Galile. Ai eci si pikërisht përmes qendrës së Samaris. Tani ju lutem vini re. Jezusi ishte një rabin jude. Ai ishte një jude ortodoks dhe ai eci si pikërisht përmes asaj që populli jude mendonte si tokë të pashenjtë, ku banonin njerëz që ishin martuar me asirianët. Jezusi ishte një jude dhe gruaja që ai do të takonte tek pusi, gruaja që ai po kërkonte, ishte një samaritane por Jezus i pa përtej në darjes ratësore. Dhe kura i e pak të grua pra pusit të siharit, harit, a i nuk pa një judease, a i nuk pa një samaritane, a i pa një person për të cilin krishti vdik që kishte nevoj të dëgjonte, unë gjilin. Dhe ne duhet ta kuptojmë në zemrën tonë sot, se përëndis nuk i intereson në gjyra likurës son, apo gjuha që në flasim, apo ndryshimet tona ratësore, a i vdicë për të gjithë botën dhe a i shet të gjithë botën, ashtu si të shet edhe një person të vetëm. Edhe ne duhet kemi këtë pamje gjithashtu. Ne nuk duhet të themje, po nuk mund të shërbeja atyre njerëzve. Jezus ishkoj përtej barjerave ratsore, për të prekur jetën e një grua në nevoj. A i kërkon jo vetëm përtej barjerave tona ratsore, a i kërkon edhe përtej ndarjes shëqërore. Vardjet 7 dhe 8 thonë kështu një grua nga Samaria erdi për të nxjerrë ujë. Dhe Jezusi i tha, "Më jep të pi," sepse dishepujt e vet kishin shkuar në qytet për të bler ushqime. Kur Jezusi u ulte pusi atë ditë dhe foli me atë grua samaritane, ai ka përceu jo vetëm ndarjet racore, por ka përceu edhe ndarjet shoqërore. Në atë kulturë në të cilën po jetonte Jezusi në atë kohë, një burr jude nuk i fliste kur një gruaje në publik e besoni apo jo ata su flisnin as grave dhe madje as motrave të tyre. E vetmja grua që një burr ju dhe mund t'i fliste në publik ishte vajza e tij. Kështu kur Jezusi kaloi përmes Samaris, në pusin e Siharit dhe u ula të ditë me një grua, ai i shkeli në të vërtetë dy kufi që kontrollonin kohën e tij. Numër 3, ai kërkon për të ndarjes kulturore. Vargu 9 thot, Por gruaja samaritane i tha, po qysh ti që je jude, kërkon të pish prej meje që jam një grua samaritane, sepse judejnë nuk shoqërohen me samaritanët, ja ku e shojmë. Në mënyrën e drejtë, Jezusi ishte thyesi si regullove. Aji ishte një revolucionar kulturor. A shembi normat e kohësë të ti. Dhe ndërsa miqtë e ti ju dejnë ndisht një rrugë të ndryshme për të shpangur kalimin për me Samaris, a i era shkurt për mes këti teritori armik. Jezusi i erdi të kërkonte, ata që ishin lën pas nga gjithë të tjerët. Që nga njerëzit me sida dheri të këndrat e të pastreve, as një qëni njerëzore nuk është e paprekshme në syte përëndis. A i nuk erdi të përkëdhelte dhe të lastonte të gjeturit, a i erdi të kërkonte e të shpëtonte të humurit. Dhe për Jezusin, Kjo është ajo që ka rëndësi. Ata ishin qenë njerëzore, në nevojë për shpëtim. A nuk duhet jetë kjo edhe metoda jonë sot? A nuk duhet ta shohim këtë botë me burra dhe gra që janë të humur dhe kanë nevojë për Krishtin dhe të kuptojmë se asgjë nuk ka rëndësi përveç një gjëje? Tu shfaqim Jezusin, tu tregojmë për Jezusin, ti ndihmojm të dinë se si të shkojnë në qiell. Kjo është ajo që bëri Jezusi. Dhe së fundmi, Kjo mund të jetë më e thella nga të gjitha. Ai kërkon për te ndarjes racorore, për te ndarjes shoqërore, për te ndarjes kulturore dhe së fundmi, për te ndarjes morale. Tani Jezusi nuk erdhi të shpëtonte ata që ishin të shenjtë. Jezusi erdhi të shpëtonte ata që ishin mëkatarë. Biblia e thot në këtë mënyrë, unë nuk erda ti thres të pendohen të drejtit, por mëkatarët. Më lejoni të ndalem për një moment dhe t'ju tregoj se kjo gjë për Jezusin që ju mund mos e njihni, është gjëja unike e besimit të Kristerë. Pikërisht në këtë pikë, krishterimi është i ndryshëm nga çdo fe tjetër. Edhe në judaizëm, nëse një mëkatar do, përëndia, përëndia do të kthehej tek Perëndia, Perëndia do ta pranonte mëkatarin. Por judaizmi kurrë nuk thotë se Perëndia shkoi deri në shkretëtirë si një bari për të kërkuar dhe shpëtuar të humburit po ashtu as një fe tjetër nuk e bën. Vetëm krishtërimi, përëndia në krishtin, përëndia për mes frymës së shendë, zgjate drejt njerëzve që janë në nevoj. Jezus i hju mund mos e njëni, theo me knajsi të gjdo loj barjere për të bërë mishtërin, a i ka përse undarje të ratësore, shëqërore, kulturore dhe morale që kështu të kërkonte dhe të shpëtonte të humurit. Si në kërkon Jezus si ne? Nëse ne do t'i kërkojmë si Jezusi të humburit, do të na duhet të kapërcejmë përcejmë barjerat dhe të qojmë unë në Jeruzalem, Jude dhe Samari dhe në skajet e dheot. Dhe duhet t'a bëjmë këtë, të nëzitur nga dashuria radikale e Zotit Jezus Krisht. Kjo është mënyra se si Jezusi në kërkon dhe se si ne duhet kërkojmë të tjerët. Vinë e resë dyti se si Jezusi në shpëtonë dhe historiet e gjoni 4 vazhdonë. Së pari, a i identifikohet me anën ton njërzore. Gjëja e parë që Jezus i bëri kur të koj gruan samaritanët e këpusi, ishte se i kërkoja sajt sa i ebte ujë. Vargu 6 thot se ai ul pran pusit sepse ai ishte i lodhur nga rruga e gjatë që kishte bër. Ai i kishte dërguar dishepujt në Sihar për të bler ushqime. Kështu Jezusi ishte i uritur, i etur dhe i lodhur, dhe ana njerëzore Jezusit nuk mund të ishte më e qartë se kaq. Për këtë arsye, gruaja samaritane nuk e identifikoi atë si perëndi, por si një qënje tjetër njërzore, që kishte nevoj për uj dhe për pushim. Sa nga ju e dinë se kur përëndia i pjotë fuqishëm donë të të nga dërgonë të dashuri nga qieli, nuk nga e dërgoj në një liber, a i nuk e dërgoj në frimë në shend, a i e dërgoj dashurin për ne në një qënje njërzore, në dikë që është si ne. A i jetoj dhe eci në këtë tokë dhe si që mësua më parë, a i do tjetë gjithmonë në formën e ti njërzore në qielë. Kjo është arsyja pëse përëndia e bëri këta i dërgoj dikë, të ndante me ne dashurinë e ti dhe i e dërgoj këtë dhurat në një mënyrë që ne të identifikojme me të, ne identifikojme me Jezusin, e shojme atë, si të shojme vetën tonë, e përsëria i shte indarë në mëkati. Jezusi ullat ditë e këpusi dhe u identifikua me këtë grua në formën e ti njërzore. A ti dërgoj birin e ti në botë që kështu ne të identifikojme me të. A e dini se nëse Jezusi do të rinte në sihar atë ditë, në madhështin, e ti të plot hyjnore, a i do të kishte friksuar atë grua, a i nuk do të kishte biseduar kur me të, a jo do të zbrapsej me njëherë dhe do të lërgohej për në qytet. Perëndia ju shfaq në një mënyrë që ajo të identifikojë dhe të lidhej me të. Kjo është mënyra se si ai vjen tek ne gjithashtu. Dhe se si ne duhet shkojmë tek të tjerët, jo me një qendrim ne emi më të mirë se ju. Ne duhet ju themi se sa më mëkatar jeni ju, që ju të bëheni të krishterë, siç jemi edhe ne nuk do të fitoni as kënd për Krishtin kështu. Identifikohuni me ta, me anën tuaj njerëzore. Pyesni për nevojat që kanë, flisni për problemet e tyre. Tregoni, tregoni, tregoni interes për jetën e tyre. Së dyti, a i fton kuriozitetin tonë. Jezus ju përgjigj dhe i tha, po ta një jeti dhuratën e përëndis, dhe kush është a i që të thotë më jebë të pi, ti do të kërkoje nga i, dhe a i do të të jebë uj të ujtë i gjallë. Grua i tha, zot ti nuk e ja asë për të nëzjerë dhe pusi është i thellë. Nga e ke pra atë ujt i gjallë. Valje më i madhë se Jakobi atë i unë që nëna dha këtë pus dhe piu prej tia i vetë bitë e ti dhe baktitë e ti? Jezus i u përgjigjë dhe i tha, ku shdo që pi nga kjo ujtë do të ketë përsërjetje. Por kush pi nga uji që do t'i jap unë nuk do të ketë më kurrë etje për jetë. Por uji që unë do t'i jap do të bëhet në të një burim uji që gufon në jet të jetë të prjetshme. Ata po bënin këtë bisedë tek Pusi dhe Jezusi i tregoi asaj për ujin që do ta bënte të mos kishte etje kurrë më. Dhe ai e kishte atë grua në pëllëm të dorës. Ai ishte mjeshtër në përdorimin e rrethanave për të predikuar Ungjillin ajo ishte atje në mesdit sepse gratë e tjera në komunitet nuk shoqëroheshin me ta, për shkak të së shkuarës së saj. Dhe Jezusi po i tregonte asaj për ujin që do të kënaqte etjen e saj përgjithmonë. Ajo po mendonte për ujin fizik dhe me sa duket, po ta merrte atë ujë, nuk do t'i duhej të kthej kurrë më te ky pus. Por Jezusi po i shpjegonte asaj me durim, duke përdorur ilustrime fizike për të ilustruar të vërtetën frymore dhe së treti, a i ngulmon në sinceritetin ton. Ju thoni, si mund t'i bërsh njerëzit të pranojnë se kanë nevoj për Krishtin, shihni Jezusin. Grua e i tha, Zot, më jep këtë ujë, që unë të mos kemë më etje, dhe të mos vikë tu të nëzjeru ujë, pra nuk do të këthe e më, sepse zdo të kemë nevoj. Dhe Jezusi i tha, shko, thire burin tëndë, dhe eja këtu. O, o, oh. -oh. u përgjith dhe i tha, unë nuk kam bur. Jezus i tha, mirë the, nuk kam bur, sepse ti kishe pes bura, dhe ky që këta ni, nuk është bur jytë. Për këtë, ke thënë të vërtetën, dhe ja fjalia më e mregulluashme në unë e gjonit. Gruaja i tha, Zotë, po se ti e një profetë. Seriozisht e ke? Ky burr po i tregonte asaj gjithçka për jetën e saj dhe komendi i saj ishte: "E di un vërtet pata një moment perceptimi. Un perceptoj që ti je një profet." Jezusi duhet ta bënde këtë grua të ishte e sinqert për atë që ishte, dhe kështu të ishte e sinqert për nevojën e saj frymërore. Nëse uji i gjallë do të kishte ndonjë domethënie për këtë grua, ajo duhet të ishte e sinqert për dështimin e saj moral dhe mëkatin e saj, Nëse do në të ishte në gjendje të vlerësonte faljen e Perëndisë, ajo do të ishte sinqert për jetën e saj. Po ju them diçka burrë dhe gra, kushdo që dëshiron të bëhet i krishterë, duhet jetë i gatshëm të rëfejë mëkatin e tij apo të saj përpara Perëndisë. Një njeri që nuk e rëfen mëkatin e tij, në fakt është duke thënë, unë nuk kam asnjë mëkat. Dhe një person që nuk ka asnjë mëkat, nuk ka nevojë për një shpëtimtar. Ja përse është rëndësishme që kur ju vinit te Krishti, të pranoni se jeni mëkatar dhe Biblia në jeb këtë deklarat të rëndësishme, sepse të gjithë më katuan dhe u privuan nga lavdia e përëndis. Ju thoni pastor, qëfar do të thotë më katosh? Do thot të thotë të privohesh nga lavdia e përëndis, të umbasë është standartin absolut. Do të thotë që nëse do të shkojmë në qiel, ka vetëm dy rrugë që e bëjnë këtë të mundur njëra është të bëjmë një jetë të përsosur dhe të mos bëjmë kur as një mëkat dhe pastaj mund të qëndrojmë para përëndis në qia dhe të themi unë nuk kam mëkatuar as një herë një jetën time, as në bindje, as në udzime, në as një mënyrë, ta një do të aprovojnë në një nga ju këtë gjë? Nuk mendoj se do t'ja dilni, sepse nuk ka rëndësi se sa të mirë jeni, as një njëri nuk është kështu. Kështu cila është rruga tjetër? të pranojmë se mënyra numër 1 nuk funksionon sepse jemi qenë njerëzore me tmeta dhe jemi mëkatar dhe të themi Zoti Perëndi, Unë nuk mund të vi në qiell me forcat e mia, sepse un kam mëkatuar. Unë, ka më unë pendohem për mëkatin tim dhe të pranoj ty si shpëtimtarin tim. Ajo që Jezusi po bënte atë ditë me atë grua ishte se në një mënyrë mirë dashse, por shumë të fuqishme, po e ndihmonte atë të, të kuptonte se ajo ishte e humbur dhe kishte nevojë të shpëtohej dhe kishte nevojë për dikë që ta bënte këtë në emër të saj. Kështu ai ngulmon në sinqeritetin ton dhe pastaj ai e bën të pavlefshëm fetarizmin ton. Fatkeqësisht kur Jezusi përmendi të shkuarën e kësaj gruaje, ajo nuk kishte dëshirë më një të fliste për të. Dhe ne të gjithë mund ta kuptojmë pse. Kështu ajo bëri atë që ne bëjmë ndonjëherë, ajo ndroi temën. Jezusi po i fliste për mëkatin e saj, dhe ajo donde të kishte një diskutim mbi adhurimin. Por Jezusi e korrigjoi atë dhe e ktheu më një herë aty ku ajo ndroi temën e bisedës. Vini re se çfarë ndodh më pas. Ai nxit përgjegjësinë ton. Në vargun 25 gruaja i thot Jezusit pasi ai i përballet sërish me të. Gruaja i thot atij, unë e di se do të vi Mesia, që e quajnë Krisht. Ajo thot unë e di se ai do të vi, Mesia do të vi, që e quajnë Krisht. Kur të ketë ardhur, a i do të nga kumtoj të gjdo gjë. Me fjalë të tjera, unë nuk do t'i hyj këti debati, unë do të presë që mesia t'vi dhe pastaj kur mesia t'vi, a i do të nërhyjë në këtë biset që ne po bëjmë dhe ne do t'dim kush ka të drejt dhe kush e ka gabim. Dhe Jezus je pa drejt e nësy dhe i tha asaj, unë jam a i që po të flet. Ja pra ky është një nga ato momente në Bibël Gruaja samaritane do të zbulon të përgjejsin e saj, ishte personale dhe frimore dhe jo tradicionale dhe fetare, dhe kur Jezus i esfidoj kuptimin e saj mbjadurimin, ajo mendon të saj duaj të bëhej në një vend të caktuar, ajo foli për Mesian dhe pastaj Jezus i hedhë këtë si bombë. A i thot asaj zonjë, nuk kapse të presësh për Mesian, a i shtë këtu, unë që po të flasë, i jam a Më Malejonin që t'ju them burra dhe gra, se nuk ka pikë të mesme kur flitet për Jezusin. Ju jo, ose jeni për të ose jeni kundër tij. Ju thoni unë jam kundër Jezusit. Nëse nuk jeni për të, jeni kundër tij. Ju thoni epo sikur unë dua të jem diku në mes. Jo, nuk ka vend mesëm vetë Jezusi tha. Nëse nuk jeni për mua, jeni kundër meje. Ju jo, ose bëni të krishterë ose jeni jot krishter. Ju jo, ose jeni të falur ose nuk jeni të falur. Jo ose e mbani fajin tuaj, ose ja dërzoni fajin tuaj Jezusit. Jezusi e qoja të grua në një pozicion ku e vetë mja situatja jo kishtë përbali ishte që Jezus i pëjthosht e sa i është mesia, ose ajo duhet të pranon të këto, ose duhet të refuzon të këto. Dhe, kur në ledzojmë pjesën tjetër të historisë, në zbulojmë se qëfar bërja jo, dhe shojmë se Jezusi i nga dërgon në vargjet 27 dheri në 30. Në këtë moment erdhën dishepujt e tij dhe Jezusi ishte tek pusi duke folur me këtë grua dhe duke qenë se ata i dinin normat kulturore u um mrekulluan që po fliste me një grua, por asnjë nuk i tha çfarë do ose pse po flet me të. Atëherë gruaja Lakovnë saj dhe u kthye në qytet dhe u tha njerëzve: "E jani të shikoni një njerëz që më ka thënë gjithçka kam bër. Vall mos është ky Krishti?" Dolën pra nga qyteti dhe erdhën tek ai. Ju mendoni se gruaja e pranoi Mesian absolutisht dhe e dini nga e diun? Gjëja e parë që një person bën kur shpëtohet është se i tregon dikujt. Gjëja e parë që ajo bëri kur kuptoi se kishte takuar Mesian, ishte se u kthye në qytet dhe shkoi tu tregonte atyre njerëzve se kë kishte takuar. Dhe shumë samaritan nga i qytet besuan në të për shkak të fjalës së gruas që dëshmoi. Ai më tregoi gjithçka kam bërë. Por kur samaritanët erdhin tek ai, e lutën të qëndrojë me ta, dhe ai ndeni aty dy ditë, dhe shumë të për njerëz besuan për shkak të fjalës së tij. Dhe ata i thoshin gruas, nuk është më vetëm për shkak të fjalëve të tua që besojmë, por sepse ne vetë kemi dëgjuar dhe dim se ai është me të vërtetë Krishti, shpëtimtari i botës. Ja një gjë interesante që ju mund mos e dini për Jezusin. Hera e parë që fraza shpëtimtari i botës është përdorur në Bibël vjen pikërisht nga buzët e samaritanës së përçmuar. Ja një mundësi që në të gjithë të kthejmë kokën pas dhe të gjurmojmë hapat e Jezusit duke në kërkuar ne, që kështu në të jemi këtu ku jemi sot. Dhe nëse nuk e njihni Jezu Krishtin me lejonit ju them diçka, Jezusi po ju kërkon ju, a i ju ka siel këtu sot mund të ishit ku do tjetër, mund të ishit në një fush golfi, mund të ishit duke parë në një ndesh, mund të ishit ku do tjetër, por ju jeni këtu për këtë mesaj, mbi unë gjillin, nëse doni të shihni gëzimin e shpëtimit, Dëgjoni zemrën të uaj, dhe hapeni zemrën e pranoni Jezus Krishtin si shpëtimtar, a i ju doju, a i dërgoj birin e ti, t'ju kërkoj e t'ju shpëtoj, a i nuk do t'ju imponoj vetën e ti, a i nuk do t'a thyë e derën e zemrës uaj, ju duhet t'a hapnja të derën nga brenda dhe të thoni, Zoti Jezus, e je në zemrën time. Unë e pranoj se jam më katar dhe kam nevoj të shpëtojmë. Duaj që ti ti e shpëtim të arim. Falemderit që më ndoj sot në moment vendimtar. Sa më shumë e studiojmë fjallën e përëndis, a më shumë kuptojmë, se përëndia ju një dashur dëshiron të ketë një mardhënje personale me gjithse cilin prej nesh. Nëse dëshironi të filoni këtë mardhënje me të, Hapi parë është të pendoheni për mëkatet tuaja dhe të kërkoni Jezus Krishtit të bëhet Zoti dhe shpëtimtari juaj. Kur ju merrni vendimin për të pranuar dhuratën e shpëtimit të Perëndis, udhëtimi juaj me Perëndin si një krijesë e re në Krishtin do të fillojë. Kështu nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj të ndani vendimin tuaj me të krishterët të tjerë në një shërbes të besueshme apo në një kishë lokale dhe pastaj të vazhdoni rritjen në besimin e ri që keni gjetur. Zoti ju bekoft. Nërsa filoni e cjen tuaj me përëndin, unë pres me padurim të ju takoj herën tjetër, pikërisht këtu, në moment vendimtar. Ndo programin moment vendimtar me e doktor David Gjeremaja. Rikëthejmë i sërishtë të kjuja vëne arshme, me një tjetër mesaj për fuqin e i zakonshme të fjale së përëndis, që ndryshon jetët ona për gjithmon. Dere atëherë, miru të gjofë shemë.